Gjellajm pozitiv ka ardhur nga qeveria shqiptare për një nga shtresat më të ndjeshme të shoqërisë, pensionistët. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se gjatë muajit gusht të këtij viti do të jepet një bonus i veçantë veror për të gjithë pensionistët shqiptar. Ky bonus, i cili mund të arrijë vlerën e 135 eurove për person, synon të lehtësoj sadopak jetesën e tyre gjatë sezonit të verës, duke u ofruar mundësinë për të kryer pushime apo për të përballuar disa nga nevojat ekonomike më urgjente. Sipas deklaratës së kryeministrit, ky bonus nuk është një shumë e madhe në raport me kostot reale të jetesës, por është një akt solidariteti dhe përkujdesje ndaj një shtrese që shpesh është lënë në hares. Rama theksoi se është i vetëdijshëm për sfidat që pensionistët përballojnë çdo ditë, lese në kushtet aktuale të buxhetit shtetëror, kjo është përpjekja maksimale që mund të bëhet për t'u ofruar një ndihmë konkrete. Ky vendim është përshëndetur nga një pjesë e opinionit publik, duke u parë si një hap pozitiv për të treguar që shteti nuk i ka haruar kontribuesit e tij të vjetër. Ndihma verore pritet të shpërndahet në mënyrë automatike përmes sistemit ekzistues të pagjesave të pensioneve dhe nuk do të kërkojë aplikim të veçantë nga përfituesit. Kjo e bën procesin më të lehtë dhe më të shpejtë për të gjithë ata që kanë nevojë për të përfituar. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka dhënë sinjale se qeveria është shumë pranë finalizimit të një rritjeje të përgjithshme të pensioneve. Ai është shprehur se një hap i tillë është kompleks dhe kërkon llogaritje të sakta financiare, pasi çdo vendim i nxituar mund të ndikojë negativisht në ekuilibrat e buxhetit të shtetit. Megjithatë, synimi mbetet i qartë. Përmirësimi i jetesës për pensionistët është prioritet dhe rritja e pensioneve është çështje kohe. Në një realitet ekonomik ku shumë të moshuar jetojnë me të ardhura minimale, çdo ndihmë e tillë është më shumë se e mirëpritur. Bonuset sezonale, edhe pse simbolike, përbëjnë një mënyrë për të treguar vëmendjen e institucioneve ndaj qytetarëve në nevojë. Tani mbetet për t'u parë nëse premtimi për rritjen e pensioneve do të realizohet në muajt në vijim, duke sjellë një ndryshim të qëndrueshëm dhe të ndjeshëm në jetën e pensionistëve shqiptar. Po ju, çfarë mendoni për këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe.